Mbetjet nuk do të nxirren më nga kazanët. Kryebashkiaku Erjon Veliaj ka bërë publik nismën e re të bashkisë, e cila nuk do të lejoj më asnjë person të mbledh kanaçe nëpër kazan. Në parkun e liçenit artificial, ku bëri bilancin e vitit të parë të punës për pastrimin e gjelbërimin, Veliaj u shpreh se romot apo personat e tjerë mund të punojnë në landfillin e Sharës, ndërkohë që në shtator do të zëvendësohen 4000 koshat e mbeturinave në Tiranë. Shumë shpejt ne do të fillojmë dhe do të publikojmë impiantin e dytë të riciklimit në zonën e Sharës. Spari, kur gjithë kthehen nga pushimet në shtator, Tirana do të ketë një flotëre koshat rinj dhe një kompani të re publike bashkë me Bashkinë e Veronës që do të merret me pastrimin e qytetit. Së dyti, në qytetin e Tiranës do të jetë e ndaluar hyrja, futja në çdo kosh dhe nxjerrja e gjithë prerave jashtë për të kapur një kanaçe ose një shishe plastike. Për gjithë ata që janë shqetësuar se ku do të punojnë, ata që punojnë sot duke zbrazur koshat, Bashkia Tiranës është gati që sot t'i ofrojë një vend pune me pagesë, me siguri me shoqërore, jo në të zezë, në impiantin e riciklimit që ne kemi në shaf. Në bilancin e punës, Veliaj tha se janë mbjell më shumë se 1000 pemë, janë mbjell lule në rrugët e Tiranës, si dhe janë shtuar hapësirat e gjelbërta. Kryebashkiaku theksoi se nuk do të ndalet nga sulmet e opozitës, por do të vazhdoj punën e tij.